Për të 18-tin vit radhazi, Forbes ka publikuar listën e ti me 100 gratë më të pushtetshme në botë për vitin 2021. Në këtë listë, top 100 grave më të pushtetshme ka gra nga politika, nga bota e ekranit, por le të shohim se cilat qëndrojnë në 500 e grave më të pushtetshme. Sikur se shohim, dy nga emrat më të njohur, Kamala Harris, e cila është zëvendës presidentja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kurse në vend të 5 qëndronë ish-bashortja e miliarderit Bill Gates, Melinda Gates, e cila është filantrope, por edhe një biznesmene. Duhet thënë që Melinda, edhe nëse e shohim në vitin 2020, po ashtu qëndronë në vendin e 5, shka do thotë që divorci, i cili ka qenë shumë i përfolur me bashortin e saj, nuk kanë ndikuar në këtë raditje për të reguar si saj pushtetshme është Melinda Gates. Por le të shohim gratë më të njohura në këtë 100-shën e grave më të pushtetshme, shohim që në vend të 8 qëndron Ursula von der Leyen, e cila është presidentja e Komisionit Evropian, në vend të 23 qëndron Oprah Winfrey, e cila është një nga gratë më të njohura të medias amerikane, e cila nëse kujtojmë edhe intervistën e saj të fundit me këngëtaren e famshme britanike Adele, ishte një intervistë e cila u ndoq live nga rreth 10 milionë njerëz, një nga rekordet e fundit për sa i përket shikueshmërisë. Në vend të 34 qëndron kryeministrja e Zelandës së Re, nga kryeministret më të reja në moshë, por po ashtu është një nga gratë e cila po ashtu ka theksuar që roli gruas në politikë është shumë i rëndësishëm dhe nëse kujtojmë disa nga momentet e kësaj kryeministres, është një moment ku ajo në një takim në organizatën e Kombeve të Bashkuara kishte marrë me vete edhe foshnjën e saj, një ndërveprimet më të rralla që politikanet gra kanë bërë. Në vendin e 68 qëndron këngëtarja Rihanna, e cila së fundmi madje u shpall edhe heroinë kombëtare e Barbados, duhet thënë që për shkak edhe të biznesit të saj kompanisë kozmetike Fenty, ajo është miliardere tashme. Queen Elizabeth, mbretëresha Elizabeth, qëndron në vendin e 70 dhe viti 2021 nuk ka qenë shumë i favorshëm për të për shkak të problemeve shëndetësore që ka kanë bërë atë të pamundur për të ndjekur një sër aktivitetesh dhe takime të rëndësishme. Shohim që në vendin e 74 qëndron aktoria Reese Witherspoon, në vendin e 76 sërish kemi një këngëtare Beyoncé, e cila ndiqet po ashtu në vendin e 78 nga këngëtarja Taylor Swift, e cila po ashtu ka marrë shumë çmime dhe njihet për rekordet e saj sa herë që ajo publikon një këngë. Edhe në vendin e 83 po e mbyllim me një nga politikanet që ka qenë ka qenë shumë e famshme, sidomos në kohët e fundit, përse e përket edhe aparencës së saj, është Sanna Marin, e cila është kryeministrja e Finlandës, një nga më të rejat në moshë, por po ashtu është diskutuar shumë për faktin që ja ka arritur ta menaxhojë shtetin e saj mirë përse e përket situatës pandemike, por po ashtu sikurse përmenda njihet shumë edhe për aparencën e saj dhe është komentuar si një nga gratë më të bukura politikane. Por nëse kthehemi pas në vitin 2020, por edhe në vitet e më përparshme, do shohim që një emër, një figurë e rëndësishme politikës i mungon këtë vit klasifikimit të Forbes, ajo është kancelarja, tashmë ish kancelarja Angela Merkel, e cila nuk është më në këtë klasifikim, por nëse shohim në klasifikimet e më përparshme të Forbes, ajo ka qëndruar në vend të parë si gruaja më e pushtetshme në botë. Ky është klasifikimi për vitin 2020, e cila ndiqet më pas nga presidentja e Bankës Qendrore Evropiane nga Kamala Harris, zëvendëspresidentja amerikane Ursula von der Leyen dhe sikurse përmenda Melinda Gates qëndron sërish në vendin e 5.